Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu në lartësuar, lavdërojmë, qojmë salavat e selam e pejgamberit e tij Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes, shokëve dhe të gjithë besimtarëve musliman që pasojnë rrugën e tij dhe udhëzohen me sunetin e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar, po vazhdojmë me dersin e radhës me lejen e Allahut. Javën e kaluar kemi përmbyll ngjarjen e Mu'tes, pra betejës së Mu'tes. Kemi shpjeguar edhe dobit edhe mësimet e cilat i nxjerrën nga ajo betejë. Edhe janë tash, me thonë, dy ngjarje parafërsisht deri tek koha e çlirimit të Mekës, të cilat pra do t'i trajtojmë sonte me lejen e Allahut, pra dy ngjarje, dy ndodhi, e me lejen e Allahut pastaj dersin e radhës, pra javën e ardhshme nuk do të kemë për shkak të Bajramit, nuk do të kemë ders, dhe mas 2 javë do të fillojmë me pjesën e çlirimit të Mekës me lejen e Allahut. Do të flasim këtë temë. E sot janë dy ngjarje, pra nuk janë shumë ndikuese në kuptimin e impaktit që mundem me thonë që kanë realizu, mirë po më shumë ka dobi edhe mësime, përfitime aspektit të rregullave dhe dispozitave, edhe mësime të përgjithshme se sa vetë ngjarja se çfarë ka ndodhur në të. E keni parasysh që 2 vjet pas marrëveshjes së Hudejbijes ka ndodhur çlirimi i Mekës. Pra 2 vjet ka zgjatur ajo koha dhe tash jemi mund prag të çlirimit. Në këto 2 vite, në kuptimin e pranimit islamit edhe futjes, hyrjes së njerëzve në islam, ka qenë një pra në krahasim me vitet para marrëveshjes së Hudejbijes, shumë më shumë janë futur në islam këto 2 vjetet e fundit se sa 20 vite kur ka bërë davet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe në Mekë 13 vite, edhe në Medinë 6 vite parafërsisht deri në vitin e 7 Hijrit, apo pra më shumë janë futur në islam 2 vitet e fundit, pra në vitin e 7 dhe në vitin e 8 se sa krejt kohën kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka filluar shpalljen. Prandaj këtu vrehet ajo aspekti i pozitivitetit edhe dobisë kësaj marrëveshjeve që në fillim shiqet parë ka qenë jo pozitive në syrin e shumicës së sahabëve, duke filluar edhe prej Ebu Bekrit, e Omerit edhe të tjerëve. Përveç pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që ka qenë i bindur, të tjerët kanë pas një lloj hezitimi për arsye se vetë përmbajtja e marrëveshjes nuk ka qenë pro muslimanëve, më shumë ka qenë pro mushrikëve, megjithatë e fundi është realizuar që ka qenë në favorin e muslimanëve. Sidoqoftë, pra, çlirimi i Mekës është ajo finalja e krejt sirës, me thonë. Pas kësaj kanë ndodhur disa ngjarje për arsye se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka jetuar prap, mirë po konsiderohet në krejt sirën çlirimi i Mekës sikur ai qëllimi edhe një realizim përfundimtar. Sidoqoftë, para kësaj ndodhie, ajo çfarë do të flasim sot është një me thonë betej apo një ekspedit që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam urdhëron me dal muslimanët, dhe ngjarjen e përcjell vet Amr ibn Asi, thotë derisa ishta, ju e dini që Amr ibn Asi e ka pranuar islamin kur? Së bashku me Khalid ibn Walidin edhe Uthman ibn Talha. Këta 3 janë të fundit, muhaxhirët e fundit prej mushrikëve të Mekës që kanë ardhur në Medinë. Pra të fundit kanë qenë këta 3. Edhe të 3 dallohen, kanë qenë personalitete të Mekasve. Edhe ka transmetime që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur i ka pa të ardhur, ka thonë që po vinë, do thotë, çish më thon kushtimisht ajo elita apo esenca e Mekasve. Për arsye se të 3 kanë qenë personalitete karizmatike edhe të vlerësueme. Khalid ibn Walidin kemi fol për të vazhdimisht. Amr ibn Asi gjithashtu ka qenë prej atyre njerëzve dallum, nëse Khalid ibn Walidi ka qenë më i dallumi në aspektin e udhëheqjes si ushtarak,
Amr ibn Asi konsiderohet prej më të dalluarve në aspektin politik edhe të udhëheqjes. Pra edhe në kohën e Ebu Bekrit ka pas rol, edhe në kohën e Omerit ka pas rol, prandaj konsiderohet prej udhëheqësve, gjithashtu ka qenë edhe ushtarak mirë, po edhe si aspektin e udhëheqjes ka qenë shumë i njohur. Pastaj edhe Uthman ibn Talha ka qenë i dalluar me çka? Që ka qenë personi, fisi i tij, familja e tij që kanë pas gjelsin e çapës. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe mas çlirimit ja ka dorëzu atij, edhe ai e ka mbajt. Dhe të tre pra kanë qenë elitë e Mekës. Amr ibn Asi tregon në këtë rast thotë, derisa isha në Medinë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam më thret, pra i bën za. Edhe i thot hajde deri te une, po veshu me veshjen e ushtarit, do thot merri teshat e ushtarëve, domthon edhe armën edhe këtë çka ka nevojë, edhe hajde te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Thot Amr ibn Asi thot jam bë gati, edhe jam vesh si ushtarak, do thot me teshat e ushtrisë, me armën, edhe jam shku te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe pejgamberi sallallahu ka qenë duke marr abdes. Edhe tu marr abdes thot kur më ka pa, thot më ka shiku mirë. Domthon e ka kçysh çu vesh. Edhe e ka ba një lloj vlerësimi, edhe thot më ka thonë që do të caktoj udhëhes i një grupi, domthon një ushtrie, që do të dilni për të ballavaçu me një fis, i thonë fisi Qudaa. Fisi Qudaa ka qenë një fis, e keni parasysh kur kemi fol për Mu'tes, fisi Ghassan ka qenë ata krishter, arabët krishter të cilët janë ballafaqu me muslimanët, apo që kanë qenë shumë afër domthon Shamit. Pra faktikisht është konsideruar si provincë e romakëve në atë kohë, e këta kanë qenë më poshtë. Do thotë gjithashtu në veri, po më poshtë, më afër Medinës. Edhe këta kanë qenë kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe faktikisht e kanë ndihmu Ghassanët në betejën e Mu'tes. E kanë qenë një lloj kërcënimi për Medinën, që në çdo rast kanë pas mundësi me depërtu edhe me sulmu musliman. Prandaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për me evitu këtë rrezik e përgatit një ushtri prej 300 vetave, edhe e cakton Amr ibn Asin. Edhe thot, po du me caktu ty si udhëhes, si komandant i kësaj ushtrie, këtij grupi që do të dalin, edhe do të ballavaçohen me Qudaan, me fisin Qudaa, edhe thot, tash ka qenë qasje pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, është një ekspedit, një betejë që s'ka me pas luftë. Domthon me një fjalë don me qetësu që mos u bë marak që nuk ka me pas ndonjë rrezik për juve, por do të jetë shumë e favorshme që do të arrini shumë pra pret luftës me fitu. Edhe do të kesh pasuri të mjaftueshme edhe për vete, thot edhe për ushtarët në përgjithësi, pra do të mundesh mu pasuru me këta mjaftueshëm. Edhe Amr ibn Asi thot kur ja ka thonë këto pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, në një formë kanë një veten pa keq. Pse ka një veten keq? Sikur që tash ishte që ka pranuar Islamin 2-3 muaj. Domthonë nuk ishte ndonjë kohë e gjatë, 2-3 muaj. Edhe tash po niset në ushtri, edhe pi thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë fjalë, sikur se ka një veten që unë edhe i thot o i dërguar i Zotit, thot unë e kam pranuar Islamin dhe jam bë musliman për shkak se kom besu edhe me të pasu ty, edhe me të najt afër teje, e jo për pasuni. Ka thonë, nuk e kum bë këtë për më ardhur deri te pasunia. Pra unë jam bë musliman që me najt afër teje edhe me të pasu ty, jo për diçka tjetër. Pra e shpreh atë që e ka pas e ka ndi veten e tij. Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thot, edhe kjo është thënie shumë e rëndësishme me fas parasysh, edhe këtu është ai dobia, thot ni'mal malu salih lil mar'i salih. Përkthimi ka thonë, sa e mirë është me pas pasuri të mirë, të pastër, të një person që është i mirë. Me një fjalë, çka kuptojmë nga kjo thënie pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, me një fjalë pasuri e mirë, e pastër të një njeri i mirë që është domosdoshmë musliman i mirë që i tutet Zotit. Me një fjalë, besimtari nuk është e ndaluar me pas pasuni. Faktikisht edhe me ka një pasun nuk është gjunah, nuk është diçka që ka ndalu Islami. Pra
faktikisht është e lejuar njëri me pas pasuni edhe me pas shumë, nuk është diçka e keqe. Por këtu janë përmend dy kushte që do të mi pas ajo pasunia, që janë të rëndësishme për me qenë një pasuri e pranueshme te Zoti. E para me qenë e pastër, me u fitu do thot me halal, jo me u fitu me haram. Pra pasuni e pastër që me një fjalë e mirë, që nuk është do thot pasuni e përlyme, nuk është pasuri e ndyt, pasuri e haram, po është e lejuar edhe dyta tek një njeri që është i mirë. Për arsye se e shfrytëzon atë për mirë, pra nuk e shpenzon për gjëra të kota, për arsye se një njeri që s'është i mirë, që nuk i tutet Zotit, me pas pasuri shumë, pastaj edhe shpenzimi bëhet në gjëra të ndaluara. Prandaj nga kjo thënie pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nga ky hadith kuptojmë që vërtet fillimisht me pas pasuni nuk ka gjë të keqe, po e rëndësishme është ajo me u fitu halal, edhe dyta me u shpenzu në halal. Sikur që është përmend atë hadithin e njohur që besimtari do të pyetet për lidhje me pasurinë dy gjëra, çysh e ka fitu edhe çysh e ka shpenzu. E kjo është e rëndësishme. Pra, jo çashtu që ndoshta dikush mundet me pretendu që muslimani do të me qenë i varfën, mos me pas pasuni, jo, lejohet me pas, e pagun zekatin, e pagun sadaka, edhe nëse ki pasuni, edhe qoftë edhe me miliona, nuk ka gjatë keqe, por shpenzimi me kanë me përgjegjësi edhe në gjëra të lejume, e jo në gjëra të ndaluara. Kjo është do thot ajo çka është e rëndësishme dhe kjo është ai përfitimi nga kjo thënie e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe niset Amr ibn Asi me 300 veta, edhe kjo ekspedit apo kjo betej është njohur me serijet Dhat as-Salasil apo Ghazwat Dhat as-Salasil, domthonjë që shtu e ka emrin Dhat as-Salasil, që nëse përkthehen në shqip as-Salasil, domthonjë shumë si i silsila, që është për qëllim zinxhir. A keni parasysh është për qëllim, i thonë zinxhirit në arabisht silsile, selasil shumësi, por këtu nuk ka të bëjë me zinxhirin, këtu ka të bëjë me një vend që ka qenë afër këtij fisi, që e ka pas këtë lugin apo një far vendi, që e ka pas këtë emër, edhe prandaj e ka marrë edhe me këtë pra është emërtu kjo betej me këtë emërtim pra Dhat as-Salasil, edhe çka është interesante, është edhe një betej e njohur në historinë islame që përmendet me këtë emër, Dhat as-Salasil. Kjo ka ndodhur në vitin 12 Hijrit, në kohën e Abu Bekrit radhiyallahu ta'ala anhu. Edhe kjo betej është shumë më e njohur se kjo që po e përmendëm na sot. Domethënë nëse prandaj është mirë me e pas parasysh që nëse lexon në këtë betejën e dytë e ka udhëheq Khalid ibn Walidi, këtë parën Amr ibn Asi, edhe është shumë e njohur për arsye se ka qenë ballavaçimi i parë në mes muslimanëve edhe persianëve. Në shekullin vitin e 12 Hijrit, në kohën e Abu Bekrit, edhe ka qenë një betejë shumë madhështore, shumë e jashtëzakonshme, në cilën kanë fitu muslimanët, pra takimi ka qenë shumë interesant, edhe këtu vrehen edhe disa pra ato eksperiencat të Khalid ibn Walidit, është bile një incizim, inshallah do t'ua dërgoj, që përmendet, është një profesor, ndoshta keni pas rastin me dëgju, një profesor i historisë, e ka emrin Roy Kazgarande, kështu quhet, është amerikan me prejarë dhe më duket se është nga Italia apo Spanja që atje, po është do thot i Amerikës, është profesor doktor në një universitet në Texas, është i profilin do thot apo pjesë e studimeve tina janë edhe pra muslimanët në domethënë lindja e mesme, beteja do thot lindjen e mesme, e i ka shumë elaborime dhe si është i krishter është, nuk është musliman, unë për vetë ku mendoj se është musliman, por e kam përcjell për arsye se aq jashtëzakonisht me elokuencë fol për muslimanët edhe për ushtarët, posaçërisht për Khalid ibn Walidin, e konsideron Khalid ibn Walidin njërin nga 3 komandant apo generalët më të aftë në historinë njerëzore. I pari është Aleksandri i Madh, Aleksandër Maqedoni, dhe i dyti është Khalid ibn Walidi. I treti nuk më kujtohet për kënë e ka, po këta domethënë 3 i konsideron më madhështor, më të jashtëzakonshmit.
dhe ka një incizim 7-8 minuta full më për këtë ushtri edhe mënyrën se si e ka organizu Khalid ibn Velidi këtë ushtri. Pra kjo nuk ka të bëjë me sirën, pra nuk ka ndonë kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po dashta me e përmend për arsye se është një histori, ndoshta në të ardhmen mundem me e diskutu kur flasim për rrjedhat edhe ngjarjes mas në kohën e 4 halifëve, sidoqoftë është të thot një betejë shumë e jashtëzakonshme edhe shumë e njohur në historinë për arsye se muslimanët ka qenë ballafaqimi i parë mes muslimanëve dhe persianëve, edhe i kanë mujt persianët, edhe këtu është ajo momenti edhe rrethana kur faktikisht persianët fillojnë me dështu, për arsye se perandoria persiane, vëllezër të nderuar, ka qenë perandori që ka pas histori 1200 vjeçare. 1200 vite kanë qenë superfuqi. Deri në këtë kohë, edhe ky ka qenë ballafaqimi i parë që ka fillu të perëndoj edhe të shuhet kjo perandori, dhe të mos ekzistoj me këtë betejë. Prandaj është e njohur, është mbyt komandanti Hurmuz, e ka pas emrin e persianëve, ka dalë në betejë me Khalid ibn Velidin dhe është realizuar ajo betejë fillestare, edhe ka mbyt Khalidi, janë mundu m'ia bën një hile, por nuk kanë arrit me e rrëzu edhe për arsye se kanë dashur të fshehur azi me e mbyt Khalidin, masi që e ka mbyt Hurmuzin, po sidoqoftë ka shpëtu Khalidi dhe është një nga betejat më jashtëzakonshme, inshallah do t'ua dërgoj edhe me e dëgju se si elaboron këtë ngjarje. Edhe dhati se lasil kjo beteja që ka ndodhur në vitin e 8 nuk është ndonjë ngjarje e jashtëzakonshme e madhe, mirë po janë disa detaje që janë të rëndësishme për neve me i ditë edhe me njoft për shkak se kemi dobi të ndryshme të nevojshme për jetën tonë të përditshme. Edhe Amr ibn Asi niset në këtë betejë, pra përgatitet me 300 ushtar, edhe i afrohet fisit. Dhe kur i afrohet fisit, e shes që nuk është i mjaftueshëm numri i 300 vetave. Ka mundësi që nuk do t'ja dalin me depërtu, edhe ndalet edhe i kërkon ndihmë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që me e suportu edhe me një numër të ushtarëve. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur e merr këtë lajm e përgatit edhe 200 veta të tjerë, 200 ushtarë të tjerë në udhëheqjen e Ebu Ubejde Amr ibn Jarrah. Kush ka qenë Ebu Ubejde Amr ibn Jarrah? Është njëri prej 10 përgëzuarve me xhennet. Është do thot, mundesh më thonë, kolosi prej sahabëve. Ka qenë një njeri shumë i jashtëzakonshëm, pra prej të parëve që e kanë pranuar Islamin, një prej të parëve e ka bërë hijretin në Etiopi, pastaj është kthyer te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam më herët se Xhafer ibn Abi Talibi ka prezantuar në Bedër, në Uhud, në gjitha betejat së bashku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ky është ai personi i cili kur është plagos pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Uhud, që ju ka fut ajo helmeta që ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në kokë, që ju ka fut në mollzën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe e ka dëmtu, edhe ky është që me dhëmballë, pra ja ka larguar, ja ka hjek helmeten, edhe i ka thyr dhëmbët, do thot nga nxjerrja domethënë nga hjeka e kësaj. Pra është një njeri shumë i jashtëzakonshëm që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka dashur, edhe pra prej atyre 10 përgëzuar. Ne ju kemi treguar, janë 4 halifet, pastaj vjen 10 përgëzuar, pastaj vjen pjesëtarët e Bedrit, e kështu do thotë janë kategorizuar sahabët në përgjithësi. Edhe ky njeri e cakton pejgamberin sallallahu alaihi wasallam udhëhes komandant të këtyre 200 vetave. Edhe brenda ushtrisë, për me e kuptu prapë vlerën e këtij, ka qenë Ebu Bekri, Omeri, domthonë ushtar të zakonshëm së bashku me të. Domthonë ky ka qenë udhëhesi, nuk ka qenë as Ebu Bekri as Omeri, po Ebu Ubejde. Edhe ky niset me 200 veta, edhe arrinte Amr ibn Asi, edhe sa bëhen 500. Kur bëhen 500, tash vjen një lloj situate, një lloj rrethane, kur bëhet koha e faljes së namazit, edhe tash do të më dal imam. Kush del imam? Keni parasysh në kalumen, edhe kjo ka qenë esencë. Udhëhesi ushtarak, udhëhesi i cili ka udhëheqë ushtrin, ose në përgjithësi kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka shkuar nga Medina, ka caktuar dikun që me kon ai i cili do të mirret me punët e Medinës, ai është që ka fal namazin, i ka pri musliman, por
në sheshin parë, ai që e ka falë namazin, ai është udhëheci. A e keni parasysh? Edhe kjo është parimisht, edhe ka qenë e vazhdueshme. Kur ka qenë khalife Ali Ebu Bekri, ai ka falë xhuman, edhe ai ka falë namazet. Pastaj Omeri, pastaj Othmani, pastaj Ali, dhe kështu ka qenë. Edhe te khalifët vonë ka ndryshuar me qenë imami dikush tjetër e udhëheci dikush tjetër. Gjithmonë udhëheci muslimanëve edhe namazin e ka falë muslimanëve në përgjithësi. E keni parasysh këtë. E tash kur ka ardhur koha me fal namazin, Ebu Ubejde ka dalë me fal namazin si komandant. Edhe Amr ibn Asi ka refuzu tash, për arsye se ka thonë mu ka caktu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam emir i ushtrisë dhe ju keni bashkangjit ushtrisë. Kështu që në parimisht unë jam udhëheci, nuk je ti. Ti domon do duhesh mu fut në udhëhecin time. E tash nënën tjetër, kush është Ebu Ubejde ibn Jarrah, pra Ebu Ubejde, njëri prej 10 përgëzuesve, njëri që thash pak më herët kolos i sahabëve, domthon më i madhi, një prej më të mëdhenjve të sahabëve, Amr ibn Asi kush është? Domthon 2 muaj, 3 muaj është e ka pranuar Islamin, kështu që ka pas një lloj tash kush me dal, një lloj mos pajtimin edhe mbrana ushtrisë. Ushtarët që kanë ardhur së bashku me Abu Ubejdën nga thonë, ky është udhëheci jon i muhaxherëve, ti mundesh me thonë për tut, po për neve është ky. Edhe Amr ibn Asi ka thonë, mu më ka caktuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe unë duhet me udhëheq këtë ushtri në përgjithësi, edhe unë duhet me qenë emiri. Abu Ubejde kur e ka pa këtë situatë dhe këtë rrethon, çka ka bë? Ka thonë, edhe kjo është do thotë se nuk e cekëm në fillim, kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka përcjell, zakonisht e kemi përmend disa herë, kur e ka përcjell ushtrin pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka përcjell në kam deri në daljet Medinës. Kjo ka qenë traditë. Edhe tenant kalumen, a e ke pa musafiri o kushdo që të vjen, e ke përcjell, tash e përcjell në borë, anë kalumen ka përcjell deri në daljet qytetit apo të fshatit, edhe kjo ka qenë forma e respektit. A pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur e ka përcjell ushtrin, zakonisht ka dalë deri në daljet qytetit. Edhe aty e ka përcjell, edhe Ebu Ubejde si ka thonë po shkon atje, edhe ka thonë të tawa respektojeni njëri tjetrin, ti edhe Amr ibn Asi. Wala takhtalifa, mos bëni tash mos pajtim mes vete, po dakordohni, gjeni do thot një gjuhë të pajtimit. Kështu e porosit Ebu Ubejden kur niset. Pra, nuk i thot ajo është e miri, ti e miri, as pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk e specifikon, nuk e në formë decisive. Mirë po i thot mos u përçani, do thot keni dakordim, keni mirë kuptim mes vete kur shkon atje. Edhe thot Ebu Ubejde thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur jemi dal, thot ma ka dhënë këtë porosi. E ti përderisa s'po don me pas mirë kuptim me mua, atëherë un po lçoj pe edhe o tërheq. Ka thonë për shkak se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam më ka porosit me këtë edhe po du me qenë vend që mos me rana mos pajtim mes vete, andaj del edhe ti e mirë. Edhe ja ka lshu ranin edhe ka dal Amr ibn Asi edhe ka fal namazin. Tash në përgjithësi kem dobi nga kjo ngjarje, edhe një prej shkaqeve pse përmendet kjo betejë më shumë është që kjo ngjarje se sa vet betejë është ashtu që do ta shihni që nuk ka pas ndonjë impakt komedi sa. Për arsye se duhet me pas parasysh që edhe vet sahabët kanë qenë njerëz, nuk kanë qenë të pagabum. Kanë qenë njerëz sikurse njerëzit e tjerë kanë pas iman, kanë pas besim, po kanë pas edhe mendime, nuk janë kanë njëjtë. Edhe Amr ibn Asi në natyrën e tij ka qenë njëri karizmatik, nuk ka qenë njëri me personalitet. Ky ka qenë Amr ibn Al-As ibn Wa'il, ka qenë baba i tij, një prej njerëzve që kanë qenë paria e Mekës. Së bashku me Khalid ibn Walidi, edhe Walidi ka qenë do thot një baba i Khalidit ka qenë prej parisë Mekës. Pra edhe rrjedhja familjare e tij ka qenë një njeri që ka personalitet, jo një njeri. Prandaj edhe ka thonë pejgamberi sa ka ardhur elita ajka e Mekasve kanë ardhur sot, kur kanë ardhur ata 3. Pra, me të vërtetë kanë qenë njerëz të respektuar, megjithse pra të fundit që kanë pranuar, që kanë bërë hijretin prej Mekasve në përgjithësi. Pra, ka qenë karizmatik, prandaj edhe është mbajt në atë qasjen që mu pejgamberi sa ka caktuar edhe unë do të më mbet. Pra, nuk e ka pa
veten që duhet me lëshu pen në këtë situatë, në këtë rrethon. Në anën tjetër Ebu Ubejde, e përmendëm se çfarë personaliteti dhe kush ka qenë, edhe shumë normale është me ndodh një lloj që si ballafaqimi në këso rrethone, për arsye se që tham pak më herët kanë qenë musliman, kanë qenë njerëz të thjeshtë edhe ata, kanë pas sjellje, shprehi e kështu me radhë, edhe në këtë rrethon e shohim se sa mirë është menaxhu situata. Edhe Ebu Ubejde, megjithse më i vjetër, megjithse me shumë merita, edhe nuk ka dyshim që Ebu Ubejde është shumë më lart se Amr ibn Asi në shumë aspekte. Jo vetëm në aspektin ushtarak, për arsye se në aspektin ushtarak njihet prej komandantëve të njohur Ebu Ubejde, nuk ka qenë, po megjithatë ka lëshu për shkak të thotë respektit edhe të situatës që mos me ardhë deri tek një keqkuptim edhe më i madh. Të njëjtën sikur që e ka bë kush Hasani me Muavin, apo ka lëshu dhe ja ka dorëzu për shkak që më largu mos pajtimeve edhe përçarjen mes muslimanëve. Prandaj po e shohim se si njeri që është do thotë ja do të mirën vetes, ja do të mirën muslimanëve, atëherë nganjëherë do të me bë si veprime edhe me bë do më mundesh me kanë i bereqet shumë që ndoshta në një rrethon në një situatë tërheqja jote mund të më qenë shumë më pozitive se sa vendoshmëria jote edhe nëse ke hak në ndonjë situatë apo ndonjë rrethon, edhe këtë e kuptojmë më së miri me këtë ngjarje. Apo çështja e dytë që gjithashtu është e rëndësishme është me e kuptu besimtari që jo detyrimisht që ka thonë e keni atë hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ka thonë kur dilni në një vend edhe jeni bashkë, atëherë le del imam aqra'ukum, ai që është më i dishmi për juve, ai që din Kur'an më së miri. Dhe në këtë rrethon nuk ka dyshim që Ebu Ubejde është më i aftë edhe më me njohuri, në këtë aspekt dhe thotë është mbi Amr ibn Asin, apo mirë, po megjithatë në disa rrethona nuk shikohet kjo. A e ki parasysh, po shikon disa aspekte tjera, prandaj edhe në shumë raste mundet me qenë imam i një xhamie sikurse këtu apo dikun tjetër, edhe pas ti mu fal ndoshta 10 hafiza, e ai mos me kon hafiz, megjithatë ai del imam për arsye se është i caktuar, apo edhe thash mundet dikush me thonë valla që këta janë më të lexueshëm, edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë që aqra'ukum, ai që din më mirë, më shumë Kur'an, ai do të më dalë, edhe ka, domthonjë nuk po punojnë sipas porosisë së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po e shohim që çdo hadith, çdo thanje e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam duhet kuptohet për rrethana edhe për situatën për cilën po fol pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Rrethana kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë aqra'ukum li kitabillah, ai që është më i dishëm pra me dal imam, ai që është më i dishëm me librin e Zotit, domethënë që din më shumë ti Kur'an, është në rrethana kur gjithë njerëzit janë apo shoqënia janë do thotë një nivel. A keni parasysh, edhe janë do thotë të gjithë të barabartë, shoqëni, s'kan kur farë pozita apo përparësi apo caktimi, apo në këtë rrethon del ai që është më i dishëm. Mirë, po në rrethana kur është caktuar imami, dihet kush është udhëhesi, dihet, atëherë duhet të respektohet, do thotë që ky nivel ashtu që është respektuar në këtë rrethon edhe në situata tjera. Edhe një pikë që gjithashtu është e rëndësishme me e pas parasysh është edhe fakti që e përmendëm pak më herët që në udhëhesjen e Ebu Ubejdes ka qenë Ebu Bekri, edhe Omeri, edhe domon sahabë të nderuar që do të kanë qenë më të aftë edhe më të ngritun se edhe vetë Ebu Ubejde. Megjithatë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka caktuar atë komandant, edhe prandaj në disa rrethana jo detyrimisht duhet me kanë vetëm më i dishmi ose më muslimani, ai që ka imanin më fort, ai duhet me udhëhes. Po janë disa rrethana që duhet të përfillen ashtu siç i ka përfill pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Këtë rast e kemi rastin kur Usame ibn Zeidin e ka caktuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam udhëhes që ka qenë një djalosh i ri 7-18 vjeçar, edhe nën komandën e tij ka qenë Ebu Bekri, Omeri dhe të tjerët. Pra këto duhet me u kuptu edhe me respektu këtë çështje. Prandaj edhe e kemi përmend këtë ngjarje. Pastaj ka vazhdu
ushtria, edhe ka ndodhur disa ngjarje tjera, cila është prej ngjarjeve, është që në fillim kur ka nisë udhëtimin Amr ibn Asi, para se me orë këta 200, koha ka qenë dimër, ka qenë ftohtë. Edhe thash kur natën kanë udhëtu, pra natën fshehur azi kanë udhëtu, kurse ditën janë fsheh, që mos me ditë armiku që janë duke ju afru. Edhe zakonisht natën, kur kanë ndajt qutë edhe në udhëtim, kanë kërku me ndez janë, ushtria, për shkak të nxemjes, që mund nxe për shkak se ka qenë ftohtë. Amr ibn Asi ka refuzu kategorikisht si kalan. Edhe ka qenë një lloj pakënasie te ushtria. Pse, domthonë, e pa logjikshme, kemi nevojë, pse mos me bë këtë? Edhe kur kthehen, masi që kthehen, janë kohën pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thonë s'na ka lënë, na ka kufizu, edhe kur e ka pyet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thonë këtë e kanë bë për aspekt të thotë strategjik, për arsye se nuk kumdash zakonisht kur ka dal ushtria, ka pas përcjellës njerëz që kanë dal vëzhgust edhe me këshyr sa njerëz janë, sa ushtria senden nga armiku, e ky s'ka dasht me dhon informacion me ndezjen e zjarreve, për arsye se nëse ndezen zjarret, atëherë kuptohet sa është grupi njerëzve. A e keni parasysh? Se kjo ka qenë një lloj aftësie të kaluar që njerëzit në bazë të atyre zjarreve që i kanë ndezë, kanë ditë edhe sa numër do thotë janë në një grup apo në një karavan që janë duke udhëtu. Dhe për këtë shkak nuk ka leju që mos me skumdash me ditë që është numri i vogël, për shkak që ata mos më përgatit edhe me qenë do thotë ma të fuqishëm kundër neve. Kjo ka qenë arsye edhe për këtë shkak nuk e ka leju ushtrinë e tij me bën një gjë të tillë. Pastaj ka vazhdu ushtria, edhe kur janë afru afër këtij fisi, ata janë bë gati, mirë, po konkretisht nuk ka ndodhur ndonjë ballafaqim serioz. Për shkak që këta kanë qenë një numër 500 veta shumë i madh, edhe shumë përgatitur, edhe kur ju kanë afru, ata kanë bën një lloj rezistence, por rezistenca ka qenë nga larg, do thotë me shigjeta, edhe i këtër ballafaqimi ka qenë shigjeta. Pra nuk ka ardhur ballafaqim dy luftim, do thotë në mejdan, për arsye se kur janë afru, ata kanë filluar me ik dhe me kaq ka përfundu beteja. Edhe këtu është realizu pra një fitore e mirë e plaçkës e pasurisë e luftës nga ikja e tyre, edhe kjo është ajo që kishte paralajmëruar edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që do të jetë e lehtë edhe do të fitoni shumë. Edhe janë kthy muslimanët. Edhe gjatë kthimit ose gjatë një prej netëve të kësaj beteje ka ndodhur edhe një gjë. Ajo është se përmenet në librat e fikut kjo, se kur ka ra me fjet Amr ibn Asi, është bë gjunub, i papastër, do thotë nga gjumi, edhe kur është ngrit në kohën e namazit të sabahut, për me marr abdes, tham pak më herët se ka qenë ftohtë i madh, dimër i madh. Tash mundet me thonë qysh dimër, është e vërtetë se nuk ka pas borë apo diçka për arsye se shkretin, mirë po ta keni parasysh që dimri apo i ftohtë i shkretitës është një ftohtë shumë i bezdishëm, shumë i rëndë në krahasim ne zakonisht dim me krahasu apo me caktu ftohtin sa minus. Do thotë -1, 0, kjo është ftohtë. Por caktimi me grad është një formë, do thotë, e caktimit të ftohtit, për arsye se janë shumë aspekte tjera që e bëjnë, do thotë, me dallu i ftohtit pe i ftohtit. Mundet me konë si grad, mos me konë minus, mirë po me konë një ftoht që i pa përballueshëm, për arsye se shikohet edhe shtypja atmosferike, pastaj shikohet fryma, era ka fryn, sa fryn, e shumë aspekte tjera, e zakonisht i ftohti i shkretinës është i ftoht që nuk ka lagështi fare. Prandaj e ka, do thot, një karakteristik, musum ka ndodhur shumë, mirë po është, do thot, i bajage për trup, do thot, jo i pranum. Pra, jo si ullje temperaturës, mirë po në ballafaqim edhe në qëndrueshmëri, bajage të bën, do thot, shumë me ndi vetën në siklet. Prandaj, kur është ngrit tash muqu me u pastru, me marr gusull, kuptohet nuk ka pas ujë të nxehtë kështu me radhë, dhe ka vendos, ka marr tejmum, fillimisht tregohet në transmetim që ka marr ujë
është pastru, do thot vendet e turshme me ujë, edhe nuk është pastru këtij trupin, po ka marr gusull, edhe ka dalë edhe ja ka fal ushtrisë namazin. Edhe kjo ka qenë e pa, domthonë për një grup të ushtarëve, diçka jo e mirë, jo e natyrshme, jo diçka që do duhej me bë ai. Edhe e ka fal namazin edhe kanë vazhdu. E mirë, e kanë dëgju, pra nuk është që kanë refuzu, jo po falna, jo s'po falna, çashtu që mundet me ndodhë ndoshta në situatën bashkëkohore, edhe e kanë pasu e mirën e tyre, janë falë mas ti, po kur kanë ardhur te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i kanë kallëzu, ka thonë na e ka fal namazin në këtë formë. Edhe ka thirr pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Amr ibn Asin, ka thonë o Amr, ja ke fal namazin ushtrisë, do thotë duke qenë gjunub, edhe ky është ngushtu veten, ka thonë o i dërguari i Zotit, thotë unë e kom dëgju një ajet ku Allah i Madhreshëm thot në surën Nisa, ajeti 29, wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Përkthimi, ka thonë Allah i Madhreshëm edhe mos e ekspozoni veten e juaj në mbytje, do thot me myt veten, me bë do thot një veprim që mundin me shkatërru me myt veten e juaj, për arsye se Allahu është i gjithëmshirshëm ndaj juve. Prandaj ka thonë unë po t'isha pastru, i ftofti ka qenë i madh, edhe jam friksu që ka mundësi me vdek, me ndodh diçka e keqe, edhe për këtë shkak ku marr tejmum edhe e kum fal namazin. Dhe pejgamberi sa pas saj ka qesh edhe ja ka aprovu këtë veprim. Dhe kjo është arsyeja tjetër pse përmendet kjo betejë, pra për shkak të kësaj ngjarje, për arsye se fukahat këtë hadith e përmendin zakonisht kur flasin për tejmumin, a e zaventson gusullin apo nuk e zaventson gusullin në përgjithësi, argumentojnë me këtë hadith të pejgamberit apo me këtë ngjarje që e ka aprovu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, për arsye se fillimisht do të me pas parasysh që tejmumi është leju në rast kur s'ka ujë. E keni parasysh atje tek Bulughul Maram kur kemi fol, e kemi përmend hadithin që ka qenë sebeb apo ngjarjen që ka qenë sebeb që ka zbrit ajeti tejmumit, pra Aishës që ka hup një qafore edhe pastaj kanë bet pa ujë edhe janë detyruar me marr tejmum. Mirë po nuk ju ka ndodhur me marr tejmum për shkak të smundjes apo rrezikut që me pas ujë, po me marr për ndonjë arsye tjetër. Prandaj kjo ka qenë hera e parë, edhe për këtë shkak ka qenë një lloj refuzimi edhe një lloj pikpyetje edhe tek ushtarët, edhe e kanë shtruar këtë problem tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka aprovu këtë gjë, edhe ka qesh edhe nuk i ka thonë kur gjë. Dhe nga ky hadith kuptojmë që vërtet njeri i lejohet me marr tejmum jo vetëm kur s'ka ujë, mundet me pas dispozicion ujin, mirë po përdorimi i ujit nëse është rrezik për të, qoftë do thotë rrezik që mundet musmu apo me i ndodh diçka e keqe, qoftë me dek apo musmu shumë e kështu me radhë, atëherë eviton këtë edhe merr tejmum, edhe nuk ka gjë të keqe kjo. Gjithashtu edhe mundet me qenë edhe arsyeja tjetër, edhe smundja kur është i smur dhe përdorimi pra nuk është kohë e ftohtë, po ka smundje, edhe përdorimi i ujit mundet mi shkaktu, pra mi ja vështërsu smundjen apo me e dëmtu të smurin edhe më shumë. Pra për këtë shkak përmendet kjo hadith apo kjo ngjarje që ndërlidhet me këtë betejë. Pastaj gjithashtu një dobi e rëndësishme nga ky hadith që ulemat, zakonisht dietarët e usulit e përmendin, këtë është ajo çështja që a i lejohet, kanë bë sahabët ijtihad në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E keni parasysh që kemi përmendur në disa rrethana, ky është do thotë hadithi apo ngjarja që e sakta që sahabët kur janë ballavaçuar me një situatë që s'kan pas në një citat drejt për drejt, edhe apo domthon janë detyruar me bë zgjidhje, kanë bë zgjidhje, por ajo çka është përparësitë e sahabët, pastaj ajo është aprovu ose refuzu të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë ai personi i cili e ka vërtetu se a ka gabu apo s'ka gabu ai person, do thotë ai sahabi. Në rrethanën tonë nuk e kemi këtë, domethënë e kemi rrethana ndryshe, pra ky mundet mujtehidi, e keni parasysh çka është për qëllim ijtihadi, do thotë ai alimi ose fakihu ose dietari kur e jep do thotë mundin e tij për me gjetë një dispozit caktuar për një rrethan 3.
për një rrethon, domthonë një ballafaqim që nuk është ma herët nuk janë ballafaquar me ma herët muslimant apo nuk është cekur specifikuar në Kur'anin famlar apo në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është një nga ngjarjet që e përmendin dietarët usulit se si sahabët në rrethana të caktuara kanë bë ijtihad. Gjithashtu është shumë e rëndësishme këtu të marrëm një dobi nga kjo ngjarje, ajo është se apo e shihni Allahu i Madhërisht në Kur'anin famlar thotë wa in kuntum junuban fatahharu. Përkthimi është në surën Al-Maida, ajeti i abdesit edhe i gusit. Allahu i Madhërisht në formë shumë decisive, shumë qartë, shumë, domethënë që s'ka kurfar nevojë me u komentu, po thotë në ajet, nëse jeni gjunub, atëherë merrni gusull, domethënë pastroheni. A keni ajeti shumë i qartë. Në anën tjetër e kemi ballavaqimin e Amr ibn Asit, edhe absolutisht do thotë këtë ajet e lën anash edhe punon me një ijtihad për shkak se sipas kuptimit të tij që ky ajet nuk ka të bëjë me rrethanën e tij. Apo çka kuptojmë nga kjo? Kuptojmë nga kjo që vërtet citatet cilat përmenden në Kur'anin famlar, po gjithashtu edhe hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, secili hadith, secili ajet ndërlidhet me rrethana të caktuara që jo detyrimisht ai ajet duhet të generalizohet në çdo situatë dhe në çdo rrethon. A e keni parasysh? Prandaj edhe kjo na bën me kuptu që musliman edhe ehlusuneti, kjo është do thotë ajo veçantia e ehlusunetit, kemi dy rryma në qasje ndaj citateve të Kuranit edhe hadithet të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Njëra rrymë apo njëra ideologji janë ata i thojnë dhahirit, njerëzit domthonë që në aspektin literal, domthonë fjalë për fjalë i marrin fjalët e pejgamberit edhe citatet e Kuranit edhe hadithet të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe nuk lejojnë me dal prej asaj në asnjë formë. A e keni parasysh? Dhe këta quhen dhahiri. Pra njerëz literal, ka prej tyre që ka pasur dietar të njohur prej tyre është Ibn Hazmi, madje ka medhheb caktuar nga kjo, pra ka qenë i njohur në kohrat e hershme, ka qenë si medhheb dhahiri i përhapur në Andalus, në Spanjën e sotme, që faktikisht e kanë pas këtë qasje që citateve ju kanë kap edhe skandal prej tyre në çfarë do rrethon, në çfarë do situate. Edhe kemi në anën tjetër, i thojnë, mundem me përmend si terminologji, maqsadin, do thotë njerëz që ma shumë i japin përparësi objektivave edhe synimeve të përgjithshme të shariatit. Sikur që është do thotë rrugja e fesë, ruajtja e nderit, ruajtja pasurisë. E keni parasysh ato synimet përgjithshme të shariatit, që faktikisht çast shumë jipen pas kësaj, që shpesh herë i anashkalojnë edhe citate, dhe thënë, ja, ky ajet bien kundërshtim me kuptimet e përgjithshme të islamit. A e keni parasysh? Edhe fillojnë mi anulu edhe mi shpërfill shumë citate, edhe shumë citate nga Kurani edhe në hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe kësi në kohën bashkëkohore, domthonë kjo rrymë është shumë bajagi është aktuale, posaçërisht e disa modernist me bashkëkohor, do thotë musliman, të cilët faktikisht ju japin përparësi këtyre gjanave të përgjithshme të shariatit, edhe i shohim në disa citate i refuzojnë, i anulojnë, ju japin kuptime tjera. Ehlusuneti është mesin nga këto dy gjërat. Nuk janë as ata që faktikisht i anashkalojnë tërësisht citatet, po jo edhe në formë do thotë që kur është në pyetje ndonjë rrethon, ndonjë situatë, pra secilis rrethon i japin kuptimin e qartë, edhe punojnë sipas asaj, atëherë kur është e mundshme me punu me çat citat, mirë, po nëse vjen rrethana që s'ka mundësi, atëherë vjen do thotë citati dytësor, sikurse në kuptimin që ka thonë Allahu i Madhërisht, mos e ekspozoni veten e juaj, pra me mbyt veten e juaj, me bën ndonjë veprim që mundet me ju shkaktu dëm, edhe sikur që është do thotë ngrënia e mishi derrit kur njëri i ekspozohet vdekjes apo rrezikut të s'ka ushqim tjetër e kështu me radhë, pra kalojnë në parimin që vërtet domosdoshmërisë në disa raste i bëjnë do thotë halal disa harame. Dhe kjo është do thotë ajo që punojnë ehlusuneti në përgjithësi. Prandaj
është e rëndësishme për muslimanët me pas parasysh edhe këto gjëra, përcaktimi i këtyre bëhet do thot me rregulla dhe parime edhe të përgjithshme të shariatit, dhe kjo është do thot përparësi e dietarëve e jo do thot e secilit prej njerëzve, edhe këtu është vrehet nevoja e njerëzve për njerëz të dijshëm, të cilët e përcaktojnë edhe i detajzojnë këto gjëra edhe mirën edhe kanë njohuri për me e përcaktu se kur është momenti që lejohet me bate i kalim i qëti citate dhe kur është momenti që duhet mu kap për citatin ashtu që duhet. Prandaj edhe është e rëndësishme në kjo ngjarje mirët edhe e kuptojmë qartë se si pra Amr ibn Asi e kalon citatin decisiv për shkak të rrethanës edhe domosdoshmërisë me cilën është ballavaçu. Një prej, pra këto ishin faktikisht ngjarjet me dhati selasil në përgjithësi, pra që thash pak më herët nuk është që ka qenë ndonjë zhvillim në vetvete, mirë po qëto zhvillimet e vogla e bëjnë do thotë edhe dobit të cilat i nxjerrin ulemat në përgjithësi nga këto e bëjnë që të përmendet kjo betejë edhe daljen e këtyre ushtarëve apo kësaj ekspedite për mu ballavaçu me këtë fis. Gjithashtu prej ngjarjeve të tjera, apo është edhe një ekses apo një ndodhi, një incident i cili ka ndodhur pak para shlirimit të Mekës, edhe me këtë inshallah po e përfundojmë. Ajo ngjarje është se e përmend Ibn Kathiri, para tij Ibn Sadi dhe shumë përcjellës të sirës që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam gjithashtu e përgatit një ekspedit prej disa njerëzve për me dalë edhe me u ballavaçu një fis që ka qenë afër Medinës. Edhe kur ka dalë ky fisi, domthonë kjo ushtria, njëri prej udhëheqësve të fisit është taku me ta, edhe ky e ka pas emrin Amr ibn Adbat al-Ashja'i, pra fisi Ashja. Edhe ky ishte udhëheqës fisi, po i kishte pranuar Islamin, ishte bë musliman. Edhe kur është taku me këta ushtar, me këtë ekspedit të muslimanëve, kur i ka është gëzu, i ka përshëndet me selam, assalamu alaikum, mirë se vini, edhe i ka prit mirë. Edhe këta kur e kanë pa që musliman, domthonë tash e dim që njeri që bën shahadet në Islam nuk lejohet mu ballavaçu edhe s'ka do thotë luftë me të. Atëherë ndalen ushtarët, domthonë këta musliman, edhe fillojnë me bisedu me të. Mirë po në mesin e muslimanëve ka qenë një person që ka pas emrin Muhallim apo Muhlim ibn Juthama. Kështu e ka pas emrin. Muhallim ibn Juthama. Ky ka qenë musliman edhe së bashku me ushtarët musliman. Ky, sikur se tregon Ibn Sa'di në përcjelljen e tij, e vërteton edhe Ibn Kathiri, pra përcjell prej tij, thotë që sikur se ky Mulahimi ka pas një të kalume jo të mirë me këtë personin para Islamit. Ka pas do thot një lloj konflikti apo diçka me të, edhe në atë moment që takohen edhe ky i jap selam edhe përshëndetet edhe i pret mirë, ky thot ti veç po paraqitesh se je musliman, se nuk je musliman, edhe nxjerr shpatën edhe ja hek kryt, edhe e myt. A keni parasysh e myt. Edhe ja merr devën, edhe ja merr atë farë pasunin që ka pas, edhe kthehen te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe ja kallzojnë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur e dëgjon kët, i dhënohet shumë. Domthonë një prej rrethanave që e keni parasysh shumë situata pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka tejkalu. Mirë, po një nga ngjarjet që shumë është i dhënuar, edhe nuk e ka tejkalu ka qenë kjo. Edhe në fakt zbret ajet në lidhje me këtë, ajeti në surën An-Nisa, ajeti 94, thot Allahu i madhreshëm, ja ejuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'minan tabtaghuna arada alhayati ad-dunya. Përkthimi, po thot Allahu i madhreshëm, o ju besimtar, o ju musliman, idha darabtum kur dilni në betejë, do thot në xihad, në rrugën e Zotit, atëherë vërtetohuni, do thot kur të ballavaçoni me dikon, vërtetoni kush është ai. Kush është ai, a është musliman, a s'është musliman, para se mu fut në betejë, wala taqulu, edhe mos i thoni atij që ju përshëndet me selam, do thotë ju përshëndet me përshëndetjen islame, mos i thoni se musliman me synim arad al-hayati ad-dunya, me synim të ndonjë interesi të kësaj dynjaje. Domthonë për ndonjë interes, ndonjë dobi
të mirë, do thot materiale kësaj dynjaje, me shpërfill atë edhe me e bë këtë veprim. Faktikisht ata që e ka bë mulahimi po e çerton për atë që mos me bë atë veprim. Po duhet me pranu ashtu siç është. Edhe kjo është do thot një nga ngjarjet që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është hidhur dhe është do thot një ngjarje që vazhdon edhe mas betejës se mas çlirimit të Mekës dy fisët takohen, edhe është një nga raste që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vetë e ka pagu dijen e këtij personi, pra gjakun e këtij personi, në një formë për arsye se ai ka qenë personi që i ka çu këta ekspeditën, pra e ka marrë përsi për si udhëhes, do thot këtë gabim të ushtarëve të tij. Mirë po ndaj këtij mulahimit tregohet në disa transmetime që kur i është afru, shumë është i dhënu edhe kanë kërku mja fal, po s'ka pranu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mja fal. Edhe transmetohet që është rasti që është mërzit mulahimi, edhe ka pas veshun një lloj veshje, edhe i ka fërku sytë prej ka qajt, edhe është largu pe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe thuhet mas 7 dite ka vdek. Ka vdek. Edhe njerëzit e kanë vorros, tregohet në disa transmetime, disa herë edhe e kanë nxjerr prej varrit, do thotë dheu nuk e ka pranu kufumën e tij. Ky nuk ka qenë jo musliman, domethënë ka qenë musliman, mirë po për shkak dëmit edhe të keqes që ka bë, pra e ka nxjerr, pra ka qenë një mucize që e ka nxjerr derisa thuhet që fisi i tij e kanë çuar në një lugin që se kanë vorros, po vetëm i kanë gjujt gur për mi, që mos me vorros pasaj me dal prap, edhe kështu e kanë lanë. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ju ka thonë pasaj, ka thonë për Zotin, mos menoni që ky është që njëri që ka bë gjuna, ka pe njerëzve që kanë bë shumë më keq se ky, edhe toka i ka majt. A ki parasysh, nuk i ka nxjerr, i ka majt, i ka përbi, domthonë gjenazet e tyre. Mirë po, kjo ka qenë do thotë një paralajmërim, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për juve, për me pa do thotë dëmin që e ka bë ky njeri. Dhe pra kjo ngjarje pra përmendet në këtë kontekst që vërtet synimi apo interesi i afatshkurt i materiali kësaj dynjaje ka bërë që me bë këtë veprim, edhe thuhet në disa transmetime që pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka falë, mas i ka vdek, mas një kohe kur i ka kalu ajo mërzia edhe rrethana, po sidoqoftë është një nga rastet që në historinë islame, në historinë e sirës, që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pra ka qenë shumë i mërzitur nga ky veprim që e ka bërë ky njeri. Gjithashtu nga kjo marrëm edhe këtë dobin me pas parasysh sot në kohën bashkëkohore, sa njerëz djemtri që ndoshta nuk din me thonë mirë bismillahin, i akuzojnë tjerët me kufër, me dalje prej fesë edhe veprimet kësaj natyre që e kuptojmë nga vetë e realiteti i kësaj, se sa e rëndë është kjo, kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka thonë këtë, po gjithashtu edhe kemi hadithe tjera të ndryshme që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë nëse ti akuzon vllahën tënd musliman se është kafir, është jo besimtar, edhe ajo fjalë i shkon atij, nëse nuk i qëndron atij, atë të kthehet ty, prandaj besimtarët duhet me pas kujdes, karsi besimtarit tjetër, pavarësisht çfarë gabimi, çfarë mëkati, çfarë gjunahi mundet me bë, apo çfarë bidati mundet me bë, mos me kani ngutshëm në etiketimin e tij, qoftë me kufër apo edhe me bidat, që filani është bidatxhi, e sheh që e bën një veprim ose një punë, edhe thotë qyre ka bë bidat, ai është bidatxhi, e kështu me radhë me etiketu, domthonë janë veprime që musliman do të me u largu nga kjo, edhe më së miri këtë na dëshmon edhe kjo ngjarje në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me kaq pra po e përfundojmë dersin, inshallah mas 2 javë, pra vazhdojmë me dersin me ngjarjen e çlirimit të Mekës, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.